66. Possessive pronouns 1. Për emrat pronor, 1. Për emrat pronor, 1. Për emrat pronor, 1. I, my. Un, I, imi. Un, I, imi. Un, I, imi. I can't find my key. Nuk po e gjej qelsin tim. Nuk po e gjej qelsin tim. Nuk po e gjej qelsin tim. I can't find my ticket. Nuk po e gjej biletën time. Nuk po e gjej biletën time. Nuk po e gjej biletën time. You, your. Ti, I, yti. Ti, I, yti. Ti, I, yti. Have you found your key? A ke gjetur qelsin tënd? A ke gjetur qelsin tënd? A ke gjetur qelsin tënd? Have you found your ticket? A ke gjetur biletën tënde? A ke gjetur biletën tënde? A ke gjetur biletën tënde? He, his. Ai, I ti. Ai, I ti. Ai, I ti. Do you know where his key is? Ai di ku është qelsi i tij? A e di ku është qelësi i tij? A e di ku është qelësi i tij? Do you know where his ticket is? A e di ku është bileta e tij? A e di ku është bileta e tij? A e di ku është bileta e tij? She, her. Ajo, isaj. Ajo, isaj. Ajo, isaj. Her money is gone. Lekët e saj kanë humbur. Lekët e saj kanë humbur. Lekët e saj kanë humbur. And her credit card is also gone. Edhe karta e saj kreditit ka humbur. Edhe karta e saj e kreditit ka humbur. Edhe karta e saj e kreditit ka humbur. We are. Ne I uni. Ne I uni. Ne I uni. Our grandfather is ill. Qyshi ynë është sëmurë. Qyshi ynë është sëmurë. Qyshi ynë është sëmurë. Our grandmother is healthy. Qyshja jonë është mirë. Gjyshja jonë është mirë. Gjyshja jonë është mirë. You, your. You, I juaj. You, I juaj. You, I juaj. Children, where is your father? Fëmijë, është babi juaj? Fëmijë, ku është babi juaj? Fëmijë, ku është babi juaj? Children, where is your mother? Fëmijë, ku është mami juaj? Fëmijë, ku është mami juaj? Fëmijë, ku është mami juaj?